Trejsi Sejdini, Trejsi Sejdini është një nga ato e cila përflitet që ka qenë. Ë uh, Kevina Kthjella është një nga ato. Ë uh, Efi Dhedhes nuk nuk e di pse po i, i ka qarkulluar emri te kjo lista. Keq më vjen unë Efin e, e du shumë fort, po këto, domethënë këto janë emrat të të të, të, të cilat qarkullojnë ë uh, nëpër këto lista të këtyreve që unë e kam pasur këtë listë që në muajin nëntor. Është uh, Një vajzë tjetër shumë e njohur, ish miss, shumë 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 e njohur, e cila dhe do të martohej në muajin shtator dhe që nuk u martua, kjo për mbase edhe të këtij lajmi, nuk e di, që edhe ajo ka qenë pjesë. Ë uh, mbaj mend të Rike Roçi që që i doli. Domethënë ishte shumë e shëmtuar se si qarkullonin këto emra dhe çoheshin me mesazhe lart e poshtë për t'u mburrur Edhe për të thënë se kush ka qenë kush ka qenë preja më e mirë apo kush ka qenë trofeu më i mirë i këtyre vajzave të showbizit. Ka dhe shumë nga Kosova, realisht, ka shumë edhe nga Kosova vajza që uh, janë të botës, është një vajzë me emrin AE që nuk e nuk mund t'ia them emrin, po dhe ajo është shumë shumë e njohur, ke SB, ke IG, ja domethënë janë ca emra të tjerë që unë i kam në në verifikim e sipër dhe që nuk mund t'i them, po të paktën këto janë ato që këto që po të them me emra janë emrat realisht që kanë dalë uh, rëndom uh, nga zyrat e shtetit.